Si e ke marrëdhënien me femrat? Tregu mu ti pillat. Un pillat, në pillat kom marru unë, nuk kam nevoj mu mor ma. Po me dash mu mor, unë shkim motrat bi, se që u bëjt live. Të del ku atë bërë seks? Unë s'kam Terezi, s'kam Terezi, se jam e Terezi, unë matë voglën e kam 20 vjesë. Po ca portale kështë shkuajtur për Baby G? Jo të shiu s'du me shi vetë, mësë më tregu mund t'i në pilmanë, më tregu mund t'i. Në gojta ka mora shumë pa? Po di mësë më ka mora, s'më goja, s'më lesha, s'po unë e shi në vend me daj. Nuk ka shumë dora jote të kë... Gjë mu i herë që atë thashumë, po të thashumë, po, unë vej 1 milion lekë që dashi, 600 mi kam që aty, i vej i stakëri, e në të morit të bëj kamerë.